بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, falenderojmë Allahun, Zotin e botrave, mirësinë dhe bekinë e tij qofshin dashurin e tij dhe dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe me të gjithë ata besimtarë dhe ato besimtarë që ndjekin dhe e pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. O Allah, Zot, ne nuk kemi dije tjetër përveç asaj dije që ti na ke dhënë, ti je i gjithditur dhe ti je i urtë. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. O Allah, Zot, na mëso atë që na bën dobi e na bëj dobi me atë që na ke mësuar dhe na shto Zot diturinë dhe urtësinë. Nusë Allahun xhallal xhelalu që kjo dije që ne marrim dhe japim të jetë argument dhe dëshmi për ne ditën e Kiametit. Amin. Atëherë pa humbur kohë po fillojmë me pyetjet të cilat kanë ardhur e janë regjistruar këtu. Nëse ndonjëri prej vëllezërve apo motrave ka diçka, mund ta bëj pyetjen direkt. Punon në një kompani që ofron shërbime ose produkte në një vlerë të caktuar, kryesisht valutë euro. Nëse klienti i sjell tek ne, domethënë tek punëtorët në valutë lek, a mund t'i konvertojmë ne t'i japim kompanisë në euro, siç e kanë publikuar dhe në këtë mënyrë fitojmë diçka të vogël nga kursi i këmbimit. Kompania nuk ka përmendur gjë për këtë rast. Kjo është për çështjeve që duhet merret mendimi i kompanisë, përderisa ti ose ju, pra ata që kanë bërë pyetjen, janë të punësuar, duhet marrin patjetër një opinion nga kompania për këtë çështje. Kjo është më sakta përderisa paguhen për këtë punë. Jam e martuar dhe jetoj në Itali me vjerri dhe jam me mbulesë. Vjerri im para të tjerëve kur flet në telefon me video e kthen telefonin nga unë. Ndërkohë që unë jam pa shami mrena në shtëpinë time. Gjithashtu më lëshon në televizion sene intime që janë për femra dhe unë normalisht e ndroj dhomën. Prej vitit që jam martuar, kur dua të shkoj në vendlindje, të vizitoj prindërit, këta prindërit e burrit nuk më folin, i dhënohen dhe vjeri shpërndan thënien në telefon, burrin tim me ofendon, me fjalë sa nuk e di, kam respektuar, i kam nderuar vetëm hatri i Allahut dhe se jam muslimane. Kur blej ndonjë sen, vjeri ulet dhe më shikon çantat çfarë kam bler, e kam parë me sytë e mi këtë gjë. Dua të dal në apartament tjetër, kam gjëna. Dilni sa më shpejt. Përderisa keni të bëni me gjallësa të tilla, se këta as ke njerëzit nuk futen, dilni në vete. Jeni të arsyetuar tek Zoti si ti dhe bashkëshorti jot që të dilni në vete dhe mundësisht qysh sonte që do të ngjoni fetvan time. A lejohet me avu kusht burrit para martesës, pra gjatë nikahut, që mos me marrë grua të dytë. Këtu ka dy mendime mes dietarëve të Islamit. Një mendim që thotë jo, se bie ndesh me qëllimet dhe me halallin, dikush tjetër dhe pjesa më e madhe thonë që është kusht i lejuar. Pra, nëse vihet si kusht e hongri, pra me kuptimin s'ka më katjaluri më mrapa. Nëse e pranon kushtin, Allah e lehtësoft. Do të haj grosh gjithë jetën derisa të vdesi. Kështu që nëse vihet si kusht dhe burri e pranon, duhet t'i përmbahet këtij kushti. Që do të thotë e përkthyer më ndryshe, nëse burri nuk e përmbahet këtij kushti, gruaja ka të drejtë të kërkojë divorcin me Islam dhe nuk është as pak gjuna fqare, mëkatare. Dikush thotë si boni kështu muhabetësh ndërkohë që ligjet një ligj i cili ndalon poligamin dhe lejon kurvërin, adulterin, nuk kanë të as moral dhe as gjë. Nëse ligji do të ishte i sinqert, i pastër moralisht dhe për të mbrojtur familjen siç pretendohet, me ligjin duhet të ishte shoqëruar dhe një nen që thotë ndalohet poligamia, vazhdon presje, dhe kurvëria, adulteria. Po të ishte qëllimi moral apo të ishte qëllimi mbrojtës, duhet të ishte thënë kështu. Ligji thot, ndalohet poligamia, por as kund nuk përmendet në ligj adulteria, kurvëria, zinaja, as kund. Edhe nëse e bën,
sikur s'ka ndodhur asgjë. Pra këta njerëz janë razi, pra janë dakord që ta bëjnë haramin haram, po nuk duan që ky haram të ligjërohet në halal. Se mund të duket dikujt pyetje çudi, çfarë pyetjesh bëjnë këta më vëlla, ku jemi ne? Ku jeti më? Immoraliteti sheshit. Zinaja kudo. Ku jemi ne? Ku jeni ju? Islami nëse e ka lejuar për të ruajtur familjen. Kurse ju e shkatroni familjen. Kështu që jeni ca kohë mrapa shoku. A mund na thuash thot se kur bëhen pyetje përgjigje sepse nuk i dim dhe postojnë këtë gjë në Facebook. Atëherë, programi jonë është çdo të martë mes akshamit dhe jacis pyetje përgjigje dhe këto jepen në të treja platformat. Jepen në Facebook, jepen në YouTube. Omer, vetëm këto dyja. Në të dyja platformat, se thash 3. Duaja e kunutit dhe lutja e kunutit janë të ndryshme se në internet po i gjetë ndryshme, nuk ka problem. E rëndësishme është të bësh një nga duat e kunutit ose një nga lutjet e kunutit, nuk ka problem. E rëndësishme është të bësh njërën prej tyre dhe dy letemi janë më të transmetuarat. Allahumma inna nasta'inu wa nastaghfiruka wa nastahdika wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk deri në fund. Kjo është faktikisht më shumë e transmetuar në raste fatkeqësish, luftrash e tjera, por është kjo. Dhe është kjo tjetra që është lutja ajo e njohur, Allahumma hdini fi men hadait wa afini fi men afait wa tawallani fi men, ai që bëhet zakonisht që e ngjon edhe për Ramazan. Pra se kë bën nuk ka problem, e rëndësishme është për sunetit që të bëhet, që do të thotë po nuk u bë lutja e kunutit apo dua e kunutit, namazi i vitit është i saktë. Namazi i vitit është i saktë. Falin 4 rekatëve të namazit të sunetit para farzit jacis. Kam dëgju të thonë se është bidat falja 4 rekatëve të namazit të sunet para jacis. Bidat nuk mund të thuash përderisa është një nga medhebet e islamit që e ka. Përderisa është një nga medhebet e islamit që e ka, nuk mund të thuash bidat. Por mund të themi që nuk ka hadith të sakt. Hadithi i 4 suneteve të jacis është fjalë sahabiu e transmetuar. Dhe është e përfolur, është e saktë apo jo. Për këtë arsye ka pas dhe diskutim. Po nëse dikush e bën sepse ndjek një mëdhëp të caktuar, është okay, është në rregull. Ama nëse do të më pyesim mua, për shembull, nuk ka argument. Argumenti për të nga hadithet s'ka fare, hadith që profeti sa ta ketë këshilluar apo ta ketë bërë vetë, s'ekziston fare, ka vetëm fjalë sahabiu e cila është e diskutueshme, është e pranueshme apo jo, dhe mendimi më i saktë është se nuk është i saktë, pra si transmetim flas. Po edhe se do të thoshim është e saktë, prapë mbetet fjalë sahabiu. Që thush për diçka sa është sunet, duhet një transmetim pak më adekuat. A bën më nda ditët e akikas së çunit apo duhet me i prej të dyja kurbanët në të njëjtin moment? Nëse janë mundësitë ekonomike, më mirë është të bëhen sa më shpejt dhe sa më afër lindjes së fëmijës. Nëse janë vonuar dhe njeriu për shembull thotë një po e bëj tani, një po e bëj për Ramazan, për shembull, nuk ka gjë, lejohet. Fetarisht lejohet. Faktikisht është një pyetje e gjatë, po unë po e lexoj sepse dua që mos të bim viktima të naivitetit apo të llafologjisë apo të legjendave urbane. Po e lexoj pyetjen është pak e gjatë. Ndodhesha te vllai si mysafir dhe qelloj që më vdiq burri hallës dhe unë atë ditë vajta me mamin dhe me nusën e vllait. Dhe pasi po ktheheshin për të shtëpia e vllait, para pallatit ka një çezm uji dhe nusja e vllait tha të lajm duart pa vajtur në shtëpi brenda se po nuk i lam duart dhe vjen vdekja në shtëpi. Dhe unë nuk i besoj faktikisht këto gjëra, se e di që janë besutni, sepse unë alhamdulillah falem me 5 vakte namaz, po nga viti 2005 dhe maj dhe shami. Po kur nusja e vllait tha kështu, mendova se ndoshta po e sprovon Allahu me në vdekje dhe do të thotë pastaj që ti u bëre sebeb se nuk lave duart. Dhe i lava duart që vetëm ajo të jetë e qetë, po jo duke e besuar këtë gjë.
për të shmangur fjalët. Gabim është kjo gjëja. Nëse ka besitni të tilla, duhet që ne t'i refuzojmë. Nuk I laj durt, sepse kjo gjë është shirk, është besitni. Pra nuk ka kompromis, sepse do të mendonte ajo se nëse do të note si sa bukur shejtani ka fut kodin 6, jo 5-ën, 6-ën shejtani direkt, se mund të nodhi diçka atje laj durt se po të pas pse? Edhe po të nodhi vdekja, ka nodhi vdekja, për durve të mia nodhi vdekja. Po gjithë bota që si lajnë durt kur shkojnë në shtëpi mas xhenazës, I bjerë më ushujt bota për javë. Kështu që ne kur të kundërshtojmë gjërat, do të kundërshtojmë fetarisht dhe të kundërshtojmë logjikisht dhe shkencërisht. A kam bërë shirk, thot, a kam dalë për fe? Shirk nuk e bërë, po ke bërë budallallik. Se shirk s'ke bërë as kufër, se ti nuk e besoj gjë të tillë, por je treguar jo e zgjuar ose mendje lehtë. Kemi dëgjuar dikë prej hoxhallarëve që thot, unë nuk e di se sa është hoxh personin fjalë thot, po kam dëgjuar që thoshte në një artikull të tij, meleku I vdekjes merr nefsin dhe jo shpirtin, sepse shpirti është drejt për drejt I lidhur me Zotin e vet. Ky hoxha duhet arrestuar urgjentisht nëse është në Shqipëri, ekziston diku në Shqipëri, duhet fut në burg. Po të ketë institucione fetare që menaxhojnë hoxhallarët. Ç'është kjo e folme, domethënë kjo pasha Zotin, këtë fjali nuk e thot asnjë fëmijë I cili është në kopësht Islamit, jo në fillore të Islamit, apo në 9 vjeçare të Islamit, apo në bachelorin e Islamit. Meleku thot merr nefsin, nuk merr shpirtin, sepse shpirti është I lidhur me Zotin. Çfarë do të thotë kjo? Zoti është ke ne, kemi pjesë nga shpirti I Zotit. Çfarë? Zoti pas ka dhe shpirt. Ç'është kjo muhabet me Allah? I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha mata ibnu Adama", ose thot idha qubida ar-ruh tabi'ahu al-basar. Kur merret shpirti nga trupi, e ndjek shikimi. Dhe fjala nefs dhe fjala ruh janë fjalë që janë si sinonime të njëra tjetrës. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allahu është ai I cili merr shpirtrat kur njerëzit vdesin, dhe ato që nuk vdesin në gjumë, Zoti ca I mban, çfarë mban lart? Nefsin apo shpirtin? Shpirtin. E të tjera I kthen deri në një afat të dytë, deri në një afat të tretë, kur Zoti e ka shkruajtur vdekjen njeriu. Ose hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam thot shpirti I besimtarit del, si thot, si ena kur derdh ujin. Ndërsa shpirti I jo besimtarit thot shpërndahet në trupin e tij dhe meleku e nxjerr shpirtin e tij si me nxjerr leshin me një mash të skuqur nga ferrat. Me qenë njeriu kaq ignorant që më skuptu që këtu bëhet fjalë për shpirtin, ku thot Zoti e nefs. Melekul maut, meleku I vdekjes, thot nuk merr shpirtin, po merr nefsin. Si me thonë, e përkthej me shqip, nuk merr shpirtin, po të merr frymën. I fut tap frymës. Ore hadithi I pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që thot, kur fëmia është në barkun e nonës, I shkruhen 4 gjëra. Çfarë I shkruhet? Jeta, vdekja, si do të jetojë dhe si do të vdesë. Thot thumma yunfakhu fihi ar-ruh. Pastaj meleku I fryn shpirtin fëmijës. I fryn shpirtin. Vjen një moment që ky shpirt do të dalë. Pra nëse vdes fëmia para 4 muajsh, I falet xhenazja apo jo? Si falet? Nëse vdes mas 4 muajsh, I falet xhenazja. Barkun e nonës flas. E të tjera argumenta. Pra këta janë njerëz që ndoshta, unë nuk e di se kush është, po janë njerëz që shiten si të mëdhenj, trajtojnë tema të mëdha,
Dhe kur vjen puna në këto temat minimale që pasha Zotin nuk heziton në përgjigjen e tyre, një njeri që ka 2 klasë shkollë, ngelin, e ngecin edhe si quhet ajo kur ngjet ajo? Xhirojnë në vend. Ta njerëz që xhirojnë në vend, Zoti i falte, Zoti u zoft, unë i këshilloj që përpara se të flasin në çështjet e fesë, të mësojnë, të lexojnë. Këto janë gjëra minimale nga feja e Zotit. Nuk më, a kupton ti me fjalë çfarë do thotë kjo apo jo? Me leku i vdekjes thot, nuk merr shpirtin, po merr nefsin. Po pse është zotni? Thot, sepse shpirti është i lidhur me Allahun. Çfarë do thotë është i lidhur me Allahun? Çfarë do thotë? Shumë e rëndë kjo. Sepse ka njerëz që janë të besimit, siç quhet besimit panteist, që mendojnë se Zoti shkrihet në krijesa ndër njerëz. Dhe i kuptojnë tekstet ekstrem literalisht, që do thotë, për shembull thotë Zoti, dhe kur Zoti i tha me lajkeve që unë do të krijoj një krijesë nga balta, njeri nga balta, e kur ti fry ati shpirtin tim, kjo mund të jetë argumenti i këtij të lodhurit me syze ose pa syze, s'ka lidhje. Ka thonë ai kur tha do t'i fry nga shpirti im, do më thonë nga shpirti. O Zot, çfarë gafe. Po mirë, pse ka thonë Zoti nga shpirti im? Allahu xhelalu kur ja dedikon diçka vetes dhe nuk është nga cilësitë dhe atributet e tij, ky dedikim do të thotë vlerësim, lartësim. Si thotë, themi ne për xhamiat, shtëpiat e kujt? Shtëpiat e Allahut. Çka ka thonë Allahu për deven e Salihut alayhis salam? Deveja e Allahut. Po si deveja e Allahut? Si deveja e Allahut? Allahu sa deves. Jo më deveja e Allahut, do thonë një nga krijesat më të zgjedhura të Allahut, më të veçanta të Allahut, është deveja e Salihut alayhis salatu wassalam. Vendi më i vlerësuar te Allahu në tokë janë xhamiat, për këtë arsye kanë marrë emrin shtëpiat e Allahut në tokë. Tani kur ka thonë Zoti i fryva Ademit, ose kur t'i fryja Ademit shpirtin tim, çka ka pas për qëllim? Një shpirt special, i veçantë, i vlerësuar, i lartë, i krijuar nga Allahu për Ademin alayhis salam. Po gjithë shpirt, po jo, nuk është si shpirti i Ademit, asnjë shpirt tjetër. Dhe nuk është si shpirti i Isait alayhis salam, asnjë shpirt tjetër. Ka vlerësim tjetër tek Allahu xhelalu. Për këtë arsye quhet Isa alayhis salam, si quhet? Ruhullah. Përkthej shqip shpirti i Allahut. Po me çfarë kuptimi shpirti i Allahut? Me kuptimin një ndër shpirtat më të vlerësuar dhe më të zgjedhur të Allahut në tokë. Ky është kuptimi. Allahu ju zoft. Kam dëgjuar një hadith nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se ka thënë gjatë ngrënies së bukës ose në fillim ose në fund të pim ujë, gjatë ngrënies jo. Amon na gjej këtë hadith se që ka i bukur. Inshallah na e gjej që të përfitojmë edhe ne. Nuk ekziston ky lloj hadithi. Është thënë me mjeksi, është thënë kështu ashtu, është thënë që nuk ka ndonjë transmetim që të ketë pirë ujë gjatë ushqimit, po që thotë ai jo, gjatë ushqimit nuk ekziston. Ose që thotë ai pini para ose mrapa, po gjatë jo, nuk ekziston. Nuk ka hadith që orienton për një gjë të tillë. Tani nuk është kusht që për çdo gjë që është e mirë dhe shkencore, t'ia gjejmë patjetër ja hadith. Hadithet janë ato që janë, nuk mund shtojmë hadithe. Motra ime ndodhet në Gjermani dhe ka nga viti kaluar ditë pa agjëruar dhe do t'i mbaj tani, si mund ta di ajo orarin e iftarit dhe syfyrit. Merr një kalendar të zakonshëm të namazit. Ju që jeni në Gjermani, në qytetin që ju jeni, mund të jeni në Düsseldorf, mund të jeni në Dortmund, mund të jeni në Munich, mund të jeni në Stuttgart, kudo që të jeni, merrni një kalendar të vendit tuaj dhe ecni me kalendarin, aty ku thot syfyri, ose aty ku thot fajr, ose aty ku thot imsaku, aty nalo, aty ku thot maghrib, ose akshami, ose perëndimi i diellit, aty çele edhe stresi zero. A është haram?
jam e marrë, kjo është pak e gjatë, jam e martuar, thot, me 2 fëmijë për 1 vit, i kam zbuluar se burri del në për takime dhe shkruan me një grua tjetër të divorcuar. E kam ballavaquar dhe më ka thënë, flas dhe e takoj se dua ta afroj me Zotin. Të keqe. A shpirti im, sa i mirë që era vi. Aman, ku t'i gjejmë këto, mashallah. Sa i mirë që e ka. Mashallah. Ma dje ka marrë dhe në xhami disa herë. Pra e vetëm që po e fton të Allahu, po ke feja, ke besimi, po edhe e ka marrë në xhami disa herë. Jo vetëm kaq, po së fundmi shikoj që flet dhe filtron dhe me vajzat e tjera. Ky që ka thirrës më. Ky çaka duke ftuar në Islam, Allah, ky mashallah, sa i devotshëm. Nuk kalon kohë, thot, me familje, nuk tregon as pak për kushtim, kam dhe prova të faktin mjaftueshme dhe të gjitha kushtet e mundësit për të divorcuar. Pyetja ime, a kam haram nëse vazhdoj këtë martesë, apo e mbaj vetëm për hatër të Zotit dhe për hatër të fëmijëve? Kjo martesë lejohet të vazhdoj. Po këti burri do t'i çesh këtë vitën time dhe t'i thush, ka thonë hoxha, bëj çfarë të dush, po mos përdor fenë e Allahut për paudhësitë dhe shturjen tate. Mos u bëj xahil. Ftoken në Allah, i ftoken në Islam, i biken xhamiti. Kush jeti më zotni? Shpëtimtari i njerëzve nga zjarri i xhenemit. Dhe Allah maj ligjërata, maj mësime, të filtru me ferma se po i ftojnë në Islam, po i bin xhami. Ku ka ligj që ta lejon një gjë të tillë, të falë Zotit, Allahu të zoft. Devotshëm ky, i bikan xhami ky. Ose thuaj valla, po kërkoj për grua, valla. Bëu danosh, bëu burr, thoya di si është puna, po kërkoj për grua. Edhe po jetë përdorsh, se po i ftoj, po i sjell dhe në xhami biles. Ej Zoti më. Kam gjetë një çantë me një shumë 10.000 euro dhe kam dorëzuar në polici, po kam presionin nga farefisi, çka s'po më thon ti je i çmendur, si e normal, nuk kanë qenë haram, ti ka pru Zoti, madje edhe një nga haxhit në fis po më bon shumë fjalë. Më mirë ka thonë ai haxhiu ti kishe dhënë sadaka se me i dorëzuar në polici. Ky haxhiu herë që e ka mashallah, ky që e ka qeshia mbi tort. Mirë këto të tjerët, kupton, që janë avdalla të gjithë, shumë si fjalës avdalla, po edhe ky haxhiu, ky e paska qellu, thotë i jepshe sadaka, ky ja për vete, po i shpërndajshe për të varfrit. Po si u shpërndaka parja huj, leku huj, si u shpërndaka? A e pranon Allahu haramin? Mund të kishte një metodë tjetër të mesme, një bëheshe një njoftim, një vit rjesht, aty ku ka humbë. Dhe mas një viti, dihet ligji. Ose i dorëzon polici, shif kush është emri i personit aty, të dhonët edhe bie rehat. Po e ta morësh lekun e huj, ta japsh sadaka, thot haxhiu. Kam dëgjuar shpesh thot që flet për xhenetin dhe për xhenemin, po pse o hoxhi nderuar, xheneti dhe xhenemi janë aktive aktualisht? Sepse unë e di që s'ka ardhur akoma dita që njerëzit shkojnë në xhenet ose në xhenem për të ndarë punët. Xheneti ekziston. Xhenemi ekziston. Shpirtrat e njerëzve kur janë në varr shkojnë ose në xhenet ose në xhenem. Ai që ka llogaritë marrume i shkon shpirti qysh në varr në xhenet. Ai që si ka llogaritë marrume mirë apo ka problematika në llogaritë e tij, i shkon shpirti në xhenem. Dikujt i shërben gjithë jeta e varrit që shpirti i tij pastaj kalojnë në xhenet ditën e Kiametit, dikujt i shërben gjysma, dikujt i shërben çereku, dikujt nuk i shërben gjithë jeta e varrit që të pastrohet, e i bjerë që të pastrohet ditën e gjykimit ose të pastrohet në xhenem. Pejgamberi sa kur u ngrit natën e Isras dhe Miraxhit, e pa xhenetin apo jo? E pa. A u fut në xhenet? Po. A e pa pallatin e Omerit? Po. A desh më u fut mrena? Po. Pra është xheneti. E pa dhe xhenemin, pa melekun, ta pash një melek tha që si qeshte buza, tha, rinte serioz, i ngrysur. I vetmi melek në të gjithë melekët që kanë para atë natë që më sipnin selam dhe mbuzjeshnin, i vetmi që s'm ka buzjesh. Dhe e pyeta tha, ishte tha,
u merrte me zerra, i tha. Dhe e pyeta, kush ishte ai? Tha, ishte Maliku, kujdestari i xhenemit. Pa i tjetri, tha, ishte Ridvani, kujdestari i xhenetit. Është sot, kësaj dite ekziston. Dhe shpirtrat e njerëzve shkojnë në xhenet kur vdesin, nëse janë të qërum nga hesabet e tyre, ose ndëshkohen në varr, shkojnë në xhenem derisa të pastrohen. Ndërsa ato që i kanë të qëruar me hesabet, që janë xhenemli, alatul, direkt, dugri, kthesa parë në varr në xhenem, ditën e Kiametit, në xhenem, mas ditës Kiametit, s'ka shpëtim për ata. Vakti i drekës në Kosovë hyn 11:30, por ezani për xhamia thirret në 12. A mund ta fali unë thot namazin e drekës pavarësisht se nuk është i ezani? Po. Nëse ka hyrë koha e namazit, di në rregull. Ata e kanë bërë për unifikim, për gjetë një emrus të përbashkët, si me thonë që njerëzit falen e ku dëgjon e tjerë. Pra është çështje më shumë administrative, rregullative se sa çështje fetare. Kisha problem me burrin dhe e thira kunatin të më ndihmoj. Ai më tha ti s'ke as 15 minuta punë, kështu që merri fëmijët dhe ecë te shtëpia jote. Dhe kishte shkuar te burri im, s'kishte lënë fjalë të keqe pa i thënë për mua, vetëm që ne të ndajemi. Kur burri e zuri duke gënjur e duke shpifur, nga ajo ditë nuk ka fol më me të. Dhe familja e burrit më fajson mua, më thon ti ke faj që 2 vëllezërit nuk flasin. Dhe kur më hedhin në një fjalë provokuese, unë u akthej. Asa miru a bën. Ky kunati që e ka gjallës, nuk futet ke njerëzit, akoma nuk ka arrit evolucionin të kaloj nga gjitarët tek njerëzit. E para gjë. Ka shku kjo dhe ka qa hallin që jemi zi me burrit na pajtoj. Kjo vetëm që si ka pajtu, po ka bërë rolin e kompetentit, e ka thonë 15 minuta dhe ka del për shtëpi. Dhe shkon në shtëpi. Tani elhamdulillah burri i kësaj e ka pa që kunati po e prompt, se në fund fare ato mund të jetë një zëngë vogël, dhe burri edhe pse ka qenë i zi me gruan, ka qenë debat me gruan, ka kuptuar që kunati e ka egzageruar. Se ka filluar tani është e përdalë, është kështu, ajo është kështu, ai do të ikë për shtëpi. Domethënë ka te kalu të gjitha caqet. Ai kur e ka pa që po dhe bravo i qoftë, mashallah. Kur e ka pasë vllai vetë ka tepru, e ka thonë stop, jo po kështu. Të mirë ka thonë, unë po vazhdoj me gruan time, ti vazhdo, s'kemi më punë bashkë. Tani këtyne të tjerëve, që quhen, si quhen këto që duar të rkasin? Spektatorve, tani ju ka ngel hatri, se ti u bone se bep. Shkurt e hesabin nuk ka kush i arreston. Kisha unë i kisha arrestu edhe kunatën, edhe pse s'ka bo gjo, po vetëm se nuk ka nalu burrin e vetë, edhe i kisha arrestu edhe këto tjere, këto spektatorët, i kisha fut 3 muaj në burg. Çfarë thot feja jon për shoqërinë e keqe? Të mundohemi të bëjmë të mirë. Nëse janë të këqij, të mundohemi të bëjmë të mirë. E nëse shohim se po na bëjnë si vetja, atëherë duhet të heqim dorë prej tyre. As-sahibu sahibun. Shoku tërheq. Po që më i mirë bën më të mirë, po që më i keq bën më të keq, ose përveç se nëse ti ke karakter të fortë dhe ke objektiva të qarta, mund të rregullosh gjithë shoqërinë e keqe. Me këmbgulje, avash, derisa inshallah të bën Zoti sebeb që të udhëzohen gjithë, dhe unë di shumë raste që një person është bërë sebeb për një shoqëri shumë të madhe. Nuk i ka ragjonave me spat që është në fillim, me gallat, me shaka, tu tërheq ka 1 herë, 2 herë, 3 herë, derisa ka ndikuar dhe ka dhënë efekt tek të gjithë. Kam ca njerëz të mitë që si mushet menja, thonë do i djegim kalamojve krip se kanë sy. A është kjo me fe? Jo, nuk është kjo si mas fes. Nuk ekziston fare në fejnë islame djegja
e kripës për mësysh. Jo po e ke pati për shumë që nga i he kërcet fort. Tani me budallaj do të merrna ne. Na shkoj jeta të humor me të shmendit. Po çfarë lidhje ka ajo punë? Jo po djegi kripi, apo djegi sheqer. Kam folë me një grua që mund të më shëroj magjit, mësyshin e tjerë, dhe unë fola me të se nuk ndjesha mirë dhe ja thash të gjitha ato që ndjeja. Më tha, merr një foton tënde, hilli, jo hilli, po ka thënë hilli pak sheqer, sipër dhe mblidhe me letër dhe lërë në dollap. Por ajo më tha do dhe bluzen. Më tha merr një arush dhe nguli 5 gjilpëra. Po që ka do të bëj dhe i çik magjistare, edhe i çik. Ta vazhdojmë. Merri 5 gjilpëra, nguli thot dhe vare para shtëpisë. Po kur më tha këtë, mua më shkoi mendja që ne jemi 5 antar në familje. Opa. 5 antar, 5 gjilpëra, arushit dudushit. Dhe thash mirë, po këtë të fundit nuk e bëra se nuk më duk normale, po sheqerin e bone, ke fotografia që të ambëltohesh. Më tha merr disa goshtë dhe lidhi me fije peri dhe çoj në dyshek ku fle. Dhe unë se bëra këtë gjë prapë dhe i thash se bëj këtë. Dhe deri nga ajo ditë që më tha këtë mua mbrapa shpinës të shtylla kurrizore kam një dhimbje sikur më kanë ngul gjilpëra në atë vend. A mund të më shpjegosh? Shko këno, ke shku mu tek Llazorja, magjistare, dhe ajo Llazorja ka dash me të bosi vetja jote. E para gjë ti duhet pendohesh tek Allahu që shkon tek çdo lehës dhe lehse. E para. E dyta, kjo femra është magjistare. E treta, merri këto gjëra që të ka thënë ajo të gjitha, futi në ujë të knum dhe uthull, shkatroj aty çfarë mund të kesh bërë, edhe pastaj digji të gjitha. E katërta, fillon namazin rregullisht, sa aty është shpëtimi ynë. Nuk është këto muhabete, ka arush dudushi. Pas daljes së gazrave duhet që të marrim taharet dhe pastaj të marrim abdes apo mjafton vetëm abdesi? Mjafton vetëm abdesi. Taharet këto e thon pastrimit me ujë. Pra kur njeriu lçon gazra, duhet pastrohet me ujë? Jo. Mjafton të morë abdes? It's okay. Pas namazit bëj gjithmonë dhikrin 33, pastaj 1 la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa al-hamdu ala kulli shay'in qadir. A bie kjo kundërshtim në format e tjera të dhikrit? Jo. Më e njohura formë e dhikrit mas namazit farz është që të themi 33 herë subhanallah, 33 herë elhamdulillah, 33 herë Allahu akbar, pastaj la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ose 33, 34, edhe kjo është transmetuar e saktë. Ose thuj 25 herë subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. I bjerë që të dali shifra 100, ose thuj 11 herë subhanallah, 11 herë elhamdulillah, 11 herë Allahu akbar, ose thuj 10 herë, 10 herë subhanallah, 10 herë elhamdulillah, 10 herë Allahu akbar. Zakonisht është një hadith që përmenet ai hadithi që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha 10, 10, 10, 150, 1500. Ajo është si minimalja e dhikrit. Pra dhikri mas namazit ka minimale 10, 10, 10, maksimale 33, 33, 33, 33, 33, 33, 1 ose 33, 33, 34. Kjo është maksimalja. Po unë du ta bëj 100 herë, jo zotni, mas farzit do ta thush kaq sa ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Marrove dhikrin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, do më bëj dhikr ti deri për namaz të akşamit. Ulu fillo subhanallah, subhanallah, sa të dush. Amo si dhikr namazit duhet bërë në këtë formë. Pastaj jetin kursi, pastaj kur vëllahun felekun nasin, pastaj fal sunetet, pastaj vazhdo bë dhikr inshallah deri më darkët. A bën me pi vajin e farës së zezë që është i knum, por faktikisht është bërë njet për një person tjetër. Pra thot, është një tjetër i smun, unë me pi vajin e farës së zezë të knum, me njetin që ai të shërohet. Pra është njëri që i dhem koka, unë pi paracetamolin me njetin që ai të shërohet. Kështu i thon kësaj. Se ekziston kjo gjë? Nuk ekziston. E para unë hera parë njetën time që ngjoj,
vaj fare zezet kënum. Mjollët kënum kisha në gju. Ujtë kënum, po kina në gju. Zemzem të kënum, kina në gju. Po vaj fare zezë hera parë që në gjë. Por nuk ka problem, mund të kënum. Është kënu për dikë tjetër me e pijun, lejohet. S'ka problem, nëse është ky kuptimi i pyetjes. Kam djalin 3 vjeç dhe ka frikë të qethet. Çfarë mund të bëj? Ka kështu specialist për këtë fushë që ja lehtësojnë. Do të më çu tek ato berberat që janë artista. Ka berbera artista që ja bëjnë me qejf kalamanet, e bëjnë, i japin grëshërët, kanë i çik kohë. Normalisht marrin pak më shtrenjtë, marrin sa 2 fishi i pagesës normale, ama fëmia e merr me qejf pastaj. Kështu që nuk ka gjë. Ose qethu vetë. I pi palgërshon çunit, i palgërshon vetë, ti qeta i qetë ty, dhe pastaj shkon i fut një zero ke berberin e bini rahat. Të ne kam thonë, mos boni pyetje të vështira. Si t'ja heqin fobin e berberdhikut të fëmisë. Nuk ka formulë që me iknu, apo me aprej në gjë, që ti iki fryka nga berberi. Borri thot më mallkon shumë kur bëhet nervoz dhe me fjalë shumë të rënda, jo për fajin tim, por për fajin e tij, se unë jam dakord me të për veprimet e tij. Dhe çdo herë njëri nga fëmijët e mi ose smuret ose ndodh diçka dhe më thot, ju që faleni jeni krejt pika. E kështu me fjalë të rënda, çfarë të bëj thot? Po bëj durim inshallah, çfarë më botën? Hajde inshallah. E rëndësishme është që ti të kuptosh se mallkimi i tij nuk të zën. E para. E dyta, mos u merr me veprimet e tij, le të bëj çfarë det. Përderisa ky u sill ka si gru, pas ka sill e femre, se femrat mallkojnë. Pejgamberi sa më tha, të këthirë në la'n. Tha një nga shkaqet se femrat më shumë të dënohen, është se mallkojnë jashtë mase. Ti e paske burrin te kjo pika e paske si gratë që mallkojnë. Burri nuk mallkon. Burri duron, prandaj njihet burri, se duron. Vetë përmbahet, nuk shprehet. Po i burr që sillet si kështu, si thot ky këtu, si thot kjo këtu. Ky qera dhe i menshëm thot, ju që falni jeni krejt ky kapsolli, ky gjallesa ka pas statistikat kjo dhe thot ju gjithë kështu. S'ka polici që ta arreston armik, të kisha gjë në dorë, të kisha fut në burg. A lejohet të lexohet Kur'an në telefon pa marrë abdes, gjithashtu kur jemi me cikël mujor. Kjo nuk ka lidhje se ku është Kurani, anë letër, anë libër, anë celular. Po u lejohet gjithanej dhe po u ndalohet gjithanej. Nuk ka problem se është këtë celulari apo këtë kompjuteri. Kështu që mendimi më i saktë është që lejohet, Allahu din më së miri. Kur falim namazin e xumas me xhamat, çfarë duhet të themi me z? Vetëm el Fatihan. Pra në namazet me z, siç është xumaja dhe namazet e tjera, mas i kënon imami el Fatihan wala dallin, ne themi el Fatihan, pra elhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawm, me z të ungët, me z të ungët. Ndodh që kur më propozojnë për të fejuar, më kap një gjendje paniku dhe ankthi. Pasi e refuzojnë ndihem mirë. Mund të jetë edhe psiqike, mund të jetë edhe nga eksperiencët e këqija që mund të kesh ngjuar ku dëgjon, mund të jetë edhe një eksperiencë jo e mirë në jetën e prindërve që trashëgon një fobi tek fëmia, mund të ketë shumë arsye kjo gjëja, po mund të jetë edhe çështje mësyshi. Nëse kjo është në çdo rast, unë dyshoj që mund të jetë çështje mësyshi ose e përfolur, mos më thon diçka tjetër. Kështu që pse e bën një rukje vetes tate, pse e kënon veten tate apo shkon diku dhe kënohesh tek hoxhallarët tamam, ja këto që janë të lodhur, okay. A është haram përmendim një sprovë të tjetrit në formë keqardhje, por është publike?
Çfarë kuptimin domethënë? Nëse përmendet pejgamberi sa kur e përkufizoi për gojimin, çfarë tha? Dhikru ka akhaka bima yakra. Përmendesh diçka tek vllai që ai e urren. Kështu që futet tek përgojimi. Allahu din më së miri. Zot Kurani. Okej, dhe këtë e tham. Jam fillestare në islam dhe kam dëgjuar që janë 4 shkolla islame që duhen ndjekur. Nëse veproj sipas mendimit të njërit prej tyre, është sakt po. Jo 4 duhen ndjek, një nga të katërtat. Po ti për momentin me që je fillestare mos e lodh trunin shumë, ti ndiq hoxhën ku falesh. Në cilën xhami falesh, ec sipas atij hoxhe, sepse ai padyshim ecën njëra nga shkollat islame. Kurse ti vetë nuk mund të arrish të studiosh gjitha, dash ti pastaj me përfundim sepse merr kohë. A prish agjërimin se pa dashje kalojnë poshtë sekrecionet e gojës? Jo, përderisa është pa dashje, nuk prishet agjërimi. Kur jemi në Varreza dhe shkojmë tek të afërmit tan, a duhet lexojmë ndonjë sure nga Kurani? Jo, nuk ka sure, por bëhet dua. Bëhet dua. Pra, çfarë bëjmë? Kur shkojmë Varreza, bëjmë duan e Varrezave herë si fillim. Assalamu alaikum ahle diyari mu'minin wal muslimin. Wa inna inshallah bikum lahiqun. Antum lana salaf wa inna inshallah bikum lahiqun. Yaghfirullahu lana wa lakum. Kjo është duaja që thuhet kur futesh në Varreza. Pastaj kur shko ke varri të vdekurit dhe i jep atij selam, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë Abdullah ibn Abbasi radhiyallahu anhuma ka thënë, nuk ndodh që ndonjëri shkon tek varri i dikujt, të cilin e ka njohur në këtë botë, i afërm ose jo, të cilin e ka njohur në këtë botë dhe i jep selam vetëm sa ai e nin dhe ja kthen selamin. Kështu që duhet me vizitu të dashurit ton, miqt ton, prindërit ton, shokët ton, njerëzit që i kemi njoftë në këtë botë, është mirë me i vizitu dhe pastaj i japim selam dhe mbas selamit bëjmë dua. E vendosim varrin mes nesh edhe kiblës dhe bëjmë dua. O Allah falë, o Allah mëshiroj, o Zot në bashko me të në xhenet, e kështu me radhë. Dyshojmë se babit i kanë bërë magji prej vitesh dhe ka kohë që ai ka probleme të forta shëndetësore dhe depresion. Nuk ka marrëdhënie të mira me familjen, me asnjë, dhe është bërë me paranoja. Çojë në spital. Ky mund të kthehet në precedent rreziku. Po filloi njeriu me paranoja, duhet patjetër të mori shiringat e elefantit, që të vinte rrezi. Se vallai të fik derën për Zotin. Thot pse e vrave, thot ishte djalli. Ashtu mendon, ashtu ka du. Me atë të vetën është out jetës. Nëse e falim namazin e xhumas në shtëpi, sa rekat falet? Nuk falet. Nuk falet namazi i xhumas në shtëpi, nuk ekziston kjo gjë në Islam. Namazi i xhumas falet në xhami. Nëse se ke fal dot, siç është rasti i femrave apo njeriu të smur, e fal 4 rekat drek. Kur të vdesim dhe nëse jemi për njerëzve të mirë në jetën e varrit, do jemi me të afërmit tan apo gjithë jetën e varrit ta kalojmë vetëm? Po, me besimtarët. Shpirti i besimtarit bashkohet me shpirtat e besimtarëve, qofshin nga gjaku i tij, familja e tij apo të tjerët. Kështu thot hadithi, transmeton Imam Tirmidhiu sunenin e tij, se kur njeriu i mirë vdes, shpirtin e tij e presin shpirtrat e besimtarëve. Dhe e pyesin, çka ka ndodhur me shtëpinë time, çka ka ndodhur? A ra e dirama nga pushteti, është ala akoma? E pyesin, a vazhdon akoma për shembull? Jo, thot ala e ka. Thot ai. Si s'ka, po sa ala është gjalli, thot. Ja, ala gjallë është, vazhdon akoma të luftoj. Pra bëjnë pyetje, pyesin për punë të kësaj bote, ato pyesin gjitha. Pastaj thot pyesin, po
po filani, thotë, filoni ka vdek. Thonë ata i shkreti. E kuptove? Ka shku ke vorbat, ka shku ke furra. Ka shku në pjekje, sot në rruj. Thonë ata i shkreti. Dhe më thonë, pas ka shku jeta për shalsh. Desha një mendim nga ju, vjerri non stop më fyn me fjalë të pista dhe i them burrit, ai thot, por ai vazhdon dhe më keq. Pra i them burrit, burri i thot, por pra vjerri vazhdon edhe më keq. Alhamdulillah. Assalamu. Duke më quajtur të përdal orospi, jo rospi faktikisht, jo orospi, por rospi. Stakfirullah, çfarë kafshësh. Më falni thot për shprehjet, s'ka problem si lexova. Desha nga ju thot si të veproja, kam gjynan nëse ai kur hyn në dhomë, unë të dal, ose ku të jetë prezent, mos t'jem, se kam frikë se mos hyn gjuna. Ju lutem përgjigje se më të vërtet çdo ditë frikohem dhe në shtëpi të ri. Zoti burri thot non stop, burri i thot non stop të mos sillet ashtu, po ai prap vazhdon. Unë dua një mendim nga ju, tha kam gjuna që nuk i flas as pak dhe çdo ditë ri me stres, se këtu na ku jetojmë me denoncu na kapën gazeta. Po unë për vetë do të jem më rahat shpirtërisht. A kam gjuna, mos kem kontakt as pak, edhe pse jetojmë në shtëpi. Hiç fare mos ki kontakt me kafshën. Me kafshën që ka qelluar në këtë rast tjetër, vjerri jot, mos fol fare, as mos i përshëndet as lloj gjëje hiç. Hiç fare, je në rregull. Bile po t'u dha mundësia me dalë në vete bashkë me burrin dilnin në vete. Sepse ky nuk futet tek njerëzit akoma. Akoma ka mbet tek klasa e lopëve, ke klasa e kuajve, gomerve, akoma nuk është në gjithë lartë. Vjen goca ujë në shtëpi për ta trajtuar si fëmijën, për ta trajtuar si fëmin tat. Shan, më çat drejtë shan gocën e ujit, thu kurvi, thu rospi, siç thot ky kafsha këtu. Të s'ka kush e arreston më vëlla. Po jo thot me denoncu del në për gazeta, le dalin gjitha gazetat e Venecias, Italisë, Gjermanisë, le dalin të hapin në Danimark, të dalin fotoja dhe fytyra gjitha nej. Ta mojnë, ta arrestojnë, ta çojnë tek çmenmit. Me çat drejtë ofendon vajzën e ujit. Po t'ishte goca e këtij, ajo që ofendohet nga vjerri i vet. Unë s'di të falem, e kam shumë qejf fal namazin sabahut dhe si di oraret. Çfarë mund të mësoj si fillim? Futu tek faqja falja e namazit.com, aty i ke të gjitha edhe step by step, avash inshallah i mëson. Pas stres, avash. Jam duke munduar të forcohem në namaz për hir të Allahut. A mund të filloj namazin një herë me 2 vakte, pastaj të tjerat? Po, avash. 2, 3 derisa ti kapsh të gjitha, inshallah taala. Ka një pyetje me zë. Ta gjë. E pash një vit e kam një pyetje për hoxhën doktor Sheshet Krasniqin edhe Ahmet Kalahin. Hajde. E pash një video të një hoxhës arab që thoi që me lal qafën që ka bidat. E pyeta një shok tem i cili është studiu që tash Medinën, edhe ai më tha që është bidat. Ndoshta kjo video ka më bërë sebeb që kena me mësu diçka të re që e kemi bërë brez pas brezi. A është e vërtet kjo që po thonë që është bidat? A është mëkat nëse pasi që e kemi ditë me vazhdu prap me la qafën? Ju kishim lutur hoxhallarëve tonë që më bëni një video rreth kësaj teme. Okej, me që e ke bërë me emër, po të japim përgjigjen. Për sa i përket larjes qafës, në abdes nuk është se ka ndonjë hadith. Nuk është se ka ndonjë argument. A konsiderohet bidat apo jo? Ka prej dietarëve që e konsiderojnë bidat sepse thonë s'ka asnjë lloj argumenti fare. Dhe ka prej shkollave juridike islame që thonë jo, e përfshin larja e kokës dhe larjen e qafës. Unë nuk do ta sugjeroja një gjë të tillë, po më i thon bidat kam frikë. Përderisa ekziston në një nga shkollat e islamit, unë kam frikë të them bidat. Ama unë nuk do ta sugjeroj sepse nuk ka transmetim, nuk ka hadith. Sa herë ka marrë abdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithë jetës vet. Po duhet të kishte qoftë edhe hadith dobët të burr, të lodh fare, traskapit. Duhet të kishte një, s'ekziston. Atëherë nuk bëhet.
pa më bidat, dietarët që thonë nuk ka hadith brenda mëdhëbeve, thonë është bidat. Pra fjala bidat nuk është se ka lind tani këto kohët e fundit, po brenda mëdhëbeve, shkollave, ka për aty që thonë përderisa s'ka argument është bidat. Pra nuk është kjo fjalë që kanë thonë disa hoxhallar se është bidat, nuk është në gjë risi faktikisht, por nuk është e këshillueshme, është minimalja që mund të themi dhe është bidat, është maksimalja asaj që mund të themi. Jo keni thënë se muxhize Zoti jep profetëve dhe keramete ju jep muslimanëve, siç kanë qenë sahabët, tabiinët. Po ato që bëjnë magji me xhin dhe njerëzve ju duken mrekulli. Ta që bëjnë kështu gjërash, kjo quhet istidraj, mashtrim. Pra Zoti i Madh i lën këta njerëz të mashtrojnë veten e tyre dhe vazhdojnë në vetë mashtrim, quhet istidraj, vetë mashtrim. Nëse kuptova mirë ku është pyetje, po nejse. Kam një problem për sa i përket faljes në punë. Mund ta fali këndin 5 minuta para se në orën 2 duhet të kem mbaruar se ikën pastrusja, se te dhoma e saj falem. Kam dhe një mundësi tjetër që të falin tek menca, po aty kanë vënë pemën e vitit të ri. Falem për ke menca, falun kohë, çfarë lidhje ka pema vitit të ri? Falu ke menca, janë rregull. Namazi s'falet para kohë. Janë në Agjerin dhe sot bëra llafe me dikë se ashtu më erdhën muhabetet. Për sa i përket pjesës time, unë bëra istighfar, a më quhet agjerimi apo jo? Se jam dhe pasyfyr. Ma agjerimi janë rregull. Ke bo llafe, Zoti të falë, por nuk e prish agjerimin. A kam haram nëse unë ndihmoj në gatimet e darkës së fund vitit, sepse familja e burrit që jetoj me ta shtrojnë darkë të madhe në fund vit. Po ndihmoj, normalisht nuk ka problem, ndihmoj. A është gjuna me sterilizuar kafshën, sepse kam një mace mashkull që mbush 1 vjeç dhe veterinerët më kanë këshilluar që ta sterilizoj. Po lejeni të shkretin boj qevër, burr, çka keni me të shkret. Lejeni ta shijoj jetën dhe ai shkreti. Fakt në 5-6 vjet. Të kuptoj dhe ai se ç'është jeta. E rëndësishme si gjykim lejohet nëse sjell shqetësime e ikën rrugë gabuara. Sidomos tani që vjen shkurti, s'ka gjë që i man decrit në shtëpi. E rëndësishme, lejohet, fetarisht lejohet. A është e vërtet që grua në Firaunit ja paraqiste Zotin në formë xhindi që mos kishte fëmijë me këtë? Përmendet kjo në disa libra, por nuk është se ka transmetim. Përmendet, por nuk ka transmetim. Nëse kemi për shembull nëse kemi epsh, se pas ka bërë repsh. Nëse kemi epsh dhe na del vetëm lëng, a mund të falemi pa e pastru vendin pasi s'ka mundësi? Po. Lëngu paraspermatik nuk obligon guslin, e si pasojë duhet vetëm larë. Po nëse si ka mundësi thot ky, ku me larë vendin e tjerë, falu. S'ka problem, falu. Vjerri im ka varë në mur fotot e prindërve të vetë që i kanë vdekur. Unë kam thënë që nuk lejohet me i vu, se është gjëna. Im tha, kur të vdesin tut, mos i vendos. Unë të mi do i mbaj. Si me abo, unë thotë se falë 5 vaktet. Përderisa e në shtëpi të vjerrit, qepe. E në shtëpi të vjerrit, e ke këshillu, se ka morë këshillën, qepe gojën, se ti e ke bot tatën, një në rregull. Shtëpia vetë. Kur të kesh ti shtëpinë tatë, mirë ka thonë vjerri. Kur të vdesin tujt, mos i vën mur. E pas ke vjerrin, mashallah, Zoti e rujt, inshallah Zoti e udhëzon që të fali namaz. Po puna e fotove është asgjë përpara mos faljes namazit. Sot pa agjëroj ditët boshtë Ramazanit. Mirë, po kam babin shumë paqevë dhe më ka kapur një dridhje trupi dhe s'po kontrolloj dot veten nga sikleti kur shoh babin ashtu. Dhe po mendoj të pi pak ujë që të qetësohem pak. A kam gjuna duke qenë se jam në ditë Ramazani, pra kompensim ja. E para gjë, muslimani kur përjeton situata të tilla, nuk duhet shkojë deri në këtë lloj faze. A kemi të bëjmë ne me Allahun? A i ka Zoti gjërat në dorë? Sa kur dridhesh e të birit fik, thuj, o Allah, o Zot, merr abdes, fal namaz, bam,
bam, sejdë, Allahu Ekber, falu, Allah lutu. O të mrat fik, çfarë zgjidh ti me këtë lloj gjendje dhe lloj situate? Si puna ati që tash, ishim Ramazan, i kishte vdek, nuk e dja, baba se majmen, a nona. Shoh vllajën muslimanë në thith të cigaren. Tash, se durova ato. Si durova, ai musliman dhe Allah. A i bjerë Allah të me balë në seshtë, që shërë me vlak në muhabete, si puna ati që ta ore, ta mos bëj kështu, ta ma e vetën. Vallaj hoshtë hera parë që po më nëllë. Po pse? Sa herë të thesi baba, 7 herë, i herë pra nëllë hera parë, gjithë. Herë të parë, herë të funit e kanë vdekin e babës, vdekin e nonës. Ajo është e para, e funit, e mesit. E rëndësishme, nëse ke pi ujë, dita është prish, po gjuna nuk ke, sepse është çështje që ka tolerancë. Jam me Vjerri dhe me kunatin jetojmë bashkë, po me kunatën ne kalojmë shumë mirë. E Vjerri domaqin është kur vjen rrogat, burri dhe kunati e japin babës vet. Domaqin këto i thon shkretar shtëpie, parllikun. Atëherë, jam me Vjerri thot, jetojmë me kunatën dhe kunatin dhe ja kalojmë shumë mirë. Vjerri ka të parllikun. Pra kur vin rrogat, ja dorëzojnë Vjerrit. Sa e vështirë që ka kjo fjala më vëlla. Që ka shumë e vështirë kjo fjala. Domaqin. Zot shtëpie, Po ku bjerë theksi i kësaj? Ke maqina apo ke doja? Dhe ne po bëjmë maksimum për babën, thot, me kon i knaq. Ama baba është domaqin, prapë sa e pas ka përmendur fjalën. Domaqin. Rrogat ai merr ama harxhimet si ban për na, jena me fëmija i pare kur s'jep. As për doktor, as për shkollë, nuk interesohet hiç. Ky çeka, ky domaqini dika vetëm me mbledh pare, nuk dika me dhon gjë. Këshilla ime është për çunat, mos t'ia dorëzojnë gjitha babës. Mos t'ia dorëzojnë gjitha domaqinit. Mos t'ia dorëzojnë burr. I kemi harxhu se kemi shku në filan vend, ti majnë për spitale, për shkollë, për rroba kalamajsh, ky qera shat. Ky dika vetëm, po ku i çon në vëlla? Ku i çon këto para, apo është smundje. A lejo të bëhet dhikri me dorë të majt? Dhikri bëhet me dorë të djathtë. Çdo gjë e mirë bëhet me dorë të djathtë. Me dorë të djathtë. Jo me dorë të majt. Nëse njëri ka probleme me dorën e djathtë, ose është majtosh, ose si themi ne sallaks, s'ka problem. Se do dha. Vetëm për dorë të majtën, hajër inshallah. Ama kështu s'bën. A mund të themi hadithet me kuptim, pra nuk e majmë mend fjalë për fjalë, lejohet, s'ka problem. Ajeti nuk bën të lexohet vetëm se fjalë për fjalë. Ama hadithi nuk ka asnjë lloj problemi. Si jemi me kohën? Mashallah, 6 minuta i marrim edhe 10 pyetje. Babi im është pianist, thot gjithë jetën na ka rrahur dhe na ka nxjerr natën nga shtëpia kur nuk kishte raki. Tani jemi rritur gjithë dhe martuar dhe mami na është smurur nga zemra prej babit, por ai pi akoma. Pra prindit janë të dy 85 vjeç. Pir. 85 vjeç hala pika ky. Por një ditë thot ne ja hoqim rakin nga shtëpia dhe të gjithëve në fshat u tham mos t'i japin raki, sepse marremi po merr shumë ilaçe për zemrën dhe do qetësi. Por babi na ka mallkuar pse i hoqim rakin. Mirë ja keni bërë, shumë mirë, Zoti ju shpërblet. Ja keni bërë shumë mirë babës që keni hequr rakin, le t'ju mallkoj se nuk ju zën mallkimi këtij babës. Ditën e Kiametit kur ta shofi baba se çfarë neri i keni bërë ju, kemi frikë se mos na zën mallkimet e babës. Thot ai vetëm ditë zeza keni për të pa. Po thuj babës, futi dhe i dopje, thuj. Thuj babës, futi dhe i dopje se ditë zeza keni për të pa, thuj. Një familjare ime ka mbet shtatzën dhe mjekët po thonë se rrezikon jetën tënde.
A lejohet që me abortu? Po, absolutisht që lejohet. Sipas gjithë shkollave islame, në momentin që rrezikohet jeta e nënës, lejohet aborti. Allahu e lehtësoft. A mund të quhet si një formë qetësimi nga kjo botë, pasi pjesa e varrit si formë qetësimi ose rehatie nga kjo botë për besimtarin? Po, s'ka dyshim. Largimi i besimtarit nga jeta kësaj bote është qetësim për të rehati. I ke por s'ka as votim, as stres, as apo ushqimi, apo dritat, apo borxhi, apo kështu, apo thaj, apo erdhën, ikën valla. Ra ero e ngrit, ikën valla, alhamdulillah, qetësi. Wal mautu khairun lil mu'min. Vdekja është më e hajrit dhe më e mirë. Nëse ja jep Zoti, se mos thot dikush, që ka më e hajrit, nëse ja jep Zoti, nëse vjen prej Allahut është më e hajrit. Kështu që është e vërtetë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mustarahun au mustarahun minhu. I rehatuar nga kjo botë ose të rehatuar njerëzit për vdekjes tij. Pra njeriu kur vdes, ose është i rehatuar nga kjo botë, ose rehatohen gjallësat prej tij, se prezenca e dikujt në një vend mund të jetë sebeb që mos bjerë shi. Për një personi, për kafshës. Gjithë spin ujë. Kështu që vdes ai bën rehat gjithë. Bjerë shiu e bjerë bora, kthehet edhe herë jetën normalitet. Edhe themi ne pse kanë nxehje globale. Sa të tillë kanë mesin tonë. A është për suneti që kur shkojmë me fletë me pastru shtratin me pështym? Jo më vëlla, pastro shtratin. Pu. Merret një rrob ose i peshqir ose gjë dhe pastrohet. Bismillah. Pastrohet çarçafi. Krevati shipet, a ka diçka, pastrohet në këtë kuptim. Po jo me pështym. Po, me pështym është kjo, që para se merr agjum, knon, ja bën kështu. 2 herë, knon felekun, knon kuluvallahun felekun nasin, fërkon gjithë trupin, para mrapa gjithë. Edhe herë tjetër dhe herë tjetër. Kjo po. Ishim 3 veta që u falem jashtë, por ishte ftohtë i madh. Dhe imami tuk në Kur'an qeshi pak me zë, por pa dashje prej dridhjes së ftohtit, bashkë me të tjerët. A duhet përsërit namazi? Përderisa është një e qeshmja dhe i keni bë dhe ju shoqërim kor, u ashprisht gjithëve namazi, duhet ta përsërisni. Nëse një musliman i ka hyrë hak një muslimani tjetër, ai ja kujton se më ke bërë këtë, ai e pranon, i kërkon falje dhe i thot më bëj halal. Mirë pa i nuk pranon ta fali dhe e thyen. Je një qen, je një ordiner, do t'i lutem Allahut kundra teje. Si do trajtohet faktikisht çështja, çfarë mund t'i thuhet atij që i thot një musliman i tjetër qen, ordiner, i ulët i poshtër. Ka ndru vene tani. Deri në momentin që ky i kërkon halallikun, është ky zullumçari. Në momentin që ky ja kthen dhe thot ti je qen, ti je ordiner, ti je pler, ti je ka ndru venet, tani ka kalu ky dyti duhet i kërkoj falje të parit. Ka ndru venet. Kur do Allahu me të qit me faqe të bardhë, qit. Këtë e ka qit me faqe të bardhë. A i ndenë për të thonë, o vlla, s'ta bëj halal, edhe e mbyll me kaq, po i kthe edhe e shan. Tani i shari ka dal nga borxhi, është fut në borxh kush? Ky, që më përpara ishte ai në rregull, si më thon. S'ka nuk. Ka njerëz që s'bohen në vlla. Ka njerëz që nuk bohen, vallahi bilaj për Zotin. Si mendon ti kur një djalë të bën blok gjithandej pa arsye? Po të bën se s'do me vazhdu me ty, a e kupton me fjalë, ky është kuptimi. Ndoshta është feju i shkretë, ndoshta është martu. E të ka bo blok se po e shqetëson. Siç mu bo munjona i havale, e denoncova në polici. E ndrojtë numrat e telefonit çdo 3 ditë. Ç'të bëjshë? Denoncova në polici, rashahat. Ky çunit ka bo blok se me sa duket jetu e shqetësu, a kupton? O tru, o mendje ndritur. Po ka bo blok se jetu e shqetësu. Kaq. Kur bëhen pyetjet në natës zvarrit kur një person ka vdekur jashtë shtetit dhe derisa të dërgojnë në vendlindje kalojnë disa ditë, mbas varrosjes. Në Islam sa ditë janë për me prit njerëzit në pame, nuk ka ditë. Ecet me zakonin dhe me traditën, zakonisht është 3 ditë. Dhe ajo që është përmend nëpër libra është 3 ditë.
Nëse prindi mallkon fëmijën e vet dhe ai ka vdekur, si duhet t'ia bëjmë atij prindi që t'i marrim hallallikun dhe të largohet mallkimi nga familja e tij? Kjo mallkimi nuk shkon kështu. Por ideja është me u lut Zotit për të, me dhon sadaka për shpirtin e tij, me bë dua për të, me bë haxhin për të, me u lut sa më shumë për të, me bë sadaka sa më shumë për të, inshallah. Po edhe ky besimi se po na ndjek mallkimi i tij, edhe kjo nuk është kështu. Burri jem ka ndru një cop tokë me axhën e vet, por tash ka dëshirë me ndru prap e me marr tokën që ka pas përpara. Mirë, po axha i thot se toka ishte bosh dhe unë kam mjell me ulli. Tani duhet me pagu më shumë sepse janë mjell ullit. Ka drejt axha në këtë rast. Pra, kanë rënë dakord nipi, ka ra dakord nipi me xhajën me ndru tokat, dhe tokat kanë qenë bosh. Tani xhaja ke toka nipit, ka mjell pemë, ulli. Tani është kujtu nipi, mas 15 vjeç, 20 vjeç, thot du tokën teme. E para xhaja ka drejt mos më kthy herë. E para. Thot nipo, selam aleikum, vrap. Po nëse dom që mos me pas llafet, me e kthy, thot po, unë ta kthej tokën o nipçe, por unë kam mjell kaq ulli, kaq tokë, një ulli kushton 500.000 lek, 500 euro ose 1.000 euro, ati llogarizimi çik me xhajën këtu, unë kam mjell 300 rroj ulli, ka 1.000 euro rroja ullinit se u bë ka 30 vjet që po japin prodhim, 300.000 euro, e ne i ndrojmë. Jo, po unë nuk e du sepse unë e du. Ky nipi pastaj Allahu e uzoft. Çfarë them unë? Mirë, po mjaftohemi me kaq inshallah.